Prel Shkrela, pronari i plazhit Copacabana dhe njëherësh kryetari i shoqatës së qiramarzëve të plazheve, tha se të gjitha përgatitjet për sezonin turistik janë përfunduar me kohë. Sipas tij, puna ka nisur që në muajin prill me qëllim që plazhet të jenë gati për të pritur turistët e parë që nga 1 maji. Megjithatë, ai theksoi se deri tani nuk është regjistruar ende një fluks i dukshëm vizitoresh. Duke folur për ecurinë e sezonit, Shkrela u shpreh optimist se numri i turistëve do të rritet gjatë javëve në vijim. Ai vlerësoi se operatorët e plazheve kanë bërë investime dhe përgatitjet e nevojshme për të ofruar shërbime cilësore dhe për të përmbushur kërkesat e poshuesve vendas dhe të huaj. Sa i përket qirave dhe çmimeve, Shkrela sqaroi se ndryshimet në çmimore janë bërë vitin e kaluar si pasojë e rritjes së qirasë së plazheve, ndërsa këtë sezon, sipas tij, nuk ka pasur rritje të reja të çmimeve. Ai theksoi se synimi i qiramarzëve mbetet ruajtja një oferte të qëndrueshme dhe konkurruese për të gjithë turistët. Sezoni 2026 thuaj a dasht mu fillua qysh me 1 maj, si gjithmonë tradicional. Tana plazhe duhet me kanë përgatitje në për 1 maj, po akoma nuk kanë mujt e mu përgatit. Ka dhe plazhe se nuk kanë hap ala, se unë flasë në emën tonë plazhe jo për Copacabana, se unë jam edhe kryetari i tyne plazheve, plazhe qiramarzëve, dhe tash për tash thuaj janë 90% përgatitur. Ka përket pritja sezonës, unë mendoj se kjo vit ka me qenë një vit i mirë, ka me qenë i sukseshëm, njerëzit sigurisht e ka një përparësi për arsye se kolegët tanë, të gjithë kolegët të plazheve të Ulqinit kanë met nivel të vjemer, nuk i kanë çuar çmimet, si met nuk lëvizin çmimet. Akoma edhe disa edhe i kanë ulë ka pak, arsye se edhe konkurencia nuk fren. Na duhet me punua ashtu si e lyk momenti, si e lyk turizmi modern i sotshëm. Ulqini është vend turistik, jo sot 70 vite. Ulqini ka tradita turizmit, mikpritje, buzëqeshje, afrime, shumë gjëra. Ka gatimi i gjellëve, ka ide të pastër, blur dhe një plazhat të bukura. Ulqini don veç shtetje. Ka hona ministrisë, ka hona shtetit. Ata akoma tani nuk i kemë. Ky afarisat e plazheve janë shumë vetëdijshëm se duhet me punua, por shumë hera zor me punua, me realizua ata që kanë dëshirë. Spari, vjetë janë çuar çmimet, ka 3 herë me qiraja plazhit, ka 3 herë me krahasim 24-shin. Edhe bilansat e tanëve qiramarzë si mjet janë shumë më të këqija për punë se janë çua atë fitimin që dhe në met në bilans, atë fitimin ja kemë dhënë mirë detare të thuash më mirë shtetit. Shteti nuk na ka ofruar kur çfarë mundësisë për na ndihmua e na përkrah, por veç me mujt me avjel sa më shumë pare, sa më shumë dënime, sa më shumë gjëra cilit nuk i përballojnë. Edhe baj apel, flasim shqip s'ka, por ka dikush që ja përkthen aty në cilit prun vendimin, që menojnë një herë se duhet Ulqini, me sjell Ulqinit, më arë ma shpesh, se Ulqini është ai cili u nep shumë në buxhet të shtetit. Normalisht është buxhet komunës, por shteti është ai cili merr më shumë ti. Tash me marr më shumë edhe më shumë mundet me marr, edhe më shumë mundet me vjel, por duhet me kënd tum e me dhënë për krahje, jo me na myt me qiraja. Qiraja atë janë 120 dhe 200.000 euro. Ata për i muaj gjys s'ka firmë, s'ka ma gjoni qarë që mundet me përvalua.
edhe i herë i lutem tonëve kolegëve të rrim në ato çmimet cilit kem tonë që është vjetë, se vjetë kem pas mundet me pas pasoja, se vjetë janë qua pak çmimet e njerëzit nuk e kanë prit. Por edhe bëjt thirrje tanë musafirëve cilë e preferojnë ulqinin, e duan ulqinin, vinë ulqin, se si mjetë nuk kanë ato çmimet që kanë pas vjetë, po mirë dina ata se edhe qonë çmime dite për ditë në për markete, e ne na duhet jem detyruar, por pa marrë parasysh na si kemi çuar çmimet. Si në Baldahina, ashtu edhe në Lezhalka, janë ato çmime që janë kanë para vjetëve, 2 vjetëve, çka me të më thonë musafir, ose harroni ulqinin, por ulqini nuk joftë. Po, si e ka pritur java parë qershorit, si e ka pritur ulqini këtë javë të parë? Shohim turistët e parë që kanë ardhur? Nuk jam krejt i kënaqur, edhe mirë. Java parë nuk ka kënë as koha, shumë erë, shumë ka pas atërë. Thuje shtunja e diellja, normal duhet me pas fluks kosovare, kanë pas fushatën që kanë krye. Normalisht kosovarës janë kanë hiç pak bela një 5% që normal me për shtunë e diell janë dërët 70-80% kosovarë, edhe kosovarë duhet kanë gjithmonë mirëpritje, gjithmonë buzëqeshje, edhe gjithmonë vinë në troje shqiptare, troje tyne, edhe dhe thomë, hajdeni, po gjithë nuk jo, se ulqini ju pret. A Shqipënia si konkurencë, po siguri nuk thonë e kanë në ulqin. Tu janë sigurt, edhe janë mirëpritun, se ata kanë shumë miq tonë, ne jemi miq të tyne, ata janë miq tonë. Po gjithë nuk jo, edhe ata, edhe normalisht, edhe regioni, edhe perëndimi vinë se ulqini është vend turistik. Pavarësisht nisjes më të qetë të sezonit, pritshmëritë mbeten pozitive për muajt e verës, kur zakonisht shënohet edhe numri më i madh i turistëve. Operatorët e plazheve shpresojnë që fluksi i vizitorëve të rritet në javët e ardhshme, duke sjellë një sezon të suksesshëm turistik.